Përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon time të sotme. Kjo video është pak ndryshe nga videot e fundit që kanë qenë më shumë si vlog style. Sot do bëj një video pak më original nga tutje YouTube-it e vjetër tip tutoriali. Sepse jam bërë gati, sot jam lyer, pas shumë kohë që jam nuk lyem shumë, jam lyer pak më shumë se zakonisht. Edhe më pëlqeu në fakt se doli make-upi, por që provova diçka të re, një hack TikTok-u. Dhe më pëlqeu shumë ai haku dhe thashë të ndaja me ju, ta provoja edhe përpara kamerës, se kur e bëra kështu vetëm, domethënë duke bërë make-upin tim dhe nuk e filmova. Shpresoj të më dalim mirë dhe këtë herë, se ndonjëherë të del hera e parë mirë ose kur nuk e bën në kamerë del mirë, pastaj hap kamerën dhe del skandal. Po le të shpresojmë që nuk është ky rasti. Dhe kështu që sot doja t'ju tregoja një hack, një trick në shqip nuk e di, domethënë disa këshilla ndoshta mund të them. Se si ti lyeni buzët dhe që të duken më të mëdha se që keni normalisht. Si që shikoni, këto janë buzët e mia, janë të pa lyra tani, i kam lënë pa lyrë në mënyrë që t'u atregoj juve dhe t'i bëj hapa sapi. Nuk them që nuk kam buzë, më thënë që kam shumë, i kam buzët shumë të vogla, janë okej, okay, mund të ishte më keq, mund të ishte më mirë, po tani kur ndan këto në ran, edhe kështu që do fillem me buzët të pa lyra. Kështu janë, do bëjmë një para pas. Ok, kështu janë buzët e mija të palyre tani. Kam vendosur pak lip balm ose vazelin ose zbutës buzësh. E vendos gjithmonë në fakt parës bëjmë make-upin, sepse më duke si kur vendos atë i përgatis pak buzët edhe nuk më rinë shumë të thata në mënyrë që kur të vendos pasaj buzëkushin dhe këtë gjërat e tjera të jetë më mirë. Kështu që kam vendosur pak lip balm, po të them drejtën tani ka ikur i gjithë, nuk kam asgjë zërese se s'kam as shkëlqim. Edhe do fillojmë direkt nga puna. Këtë hakun e kam parë nëpër TikTok, po edhe e kam modifikuar pak se në TikTok është me mënyra të ndryshme, ka vajza që bëjnë pak më ndryshe se të tjerat, por që unë kam marrë ca nga ajo video, ca nga kjo video dhe i kam bërë bashkë dhe kam gjetur një mënyrë që mendoj se më përshtatet me buzët. Tani, gjërat që do t'i duhen. Do t'i duhet një contour stick ose në më thëmë cream contour, contour krem nga ta që vendosën për shembul për të bërë konturin këtu. Pa, po jo puder, duhet nga i që është i krem, si stick. Unë kam një që është i till, contour stick, lezëm po në kamera, ndoshta nuk lezëhet mirë. Gjithsesi kam këtë. Edhe ky është një contour stick, është i vetmi që kam unë, se nuk kisha bler asnjëherë. Këtë kam bler para një dy ditësh dhe e bleva sepse në fakt gjeta shumë lirë, gjeta këtu në një supermarket i ka quhet. Edhe kishte një këmbë që kishte make-up me 19 krona, që janë 1.5 euro pak a shumë. Kështu që kjo bënte rreth 1.5 euro. Edhe e pash këtë ngjyrë, nuk është shumë e errët, siç mund ta shikoni, është kjo grija kështu. Po. Edhe nuk është nga ta konture që janë boom, edhe kur e vendos në fytyrë nuk të bën super, super të erët këtë pjesën, ja unë e ka vën pak tani, nuk e di sa duket. I kam edhe pak kontur pluhur ose powder sipër, por që kam vendosur nga ky konturin në poshtë të kfaqet. Tani duhet një gjë e tillë si kjo, mund të jetë një formë tjetër, jo stick si ky, mund të jetë nga ta që janë të trash, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka të keni një kontur që është kremos dhe mund të aplikoni tek pjesa e buzëve, sepse do t'i konturojmë buzët. Mund t'ju duhet një furç, unë kam një furç të tillë, ndoshta një furç dhe më fluffy do ishte më mirë, por unë këtë kisha për momentin. Dhe kjo është opsionale sepse unë zakonisht e bëj me gisht, thjesht e hap me gisht konturin dhe nuk ka nevojë për një furç, po edhe një nëse doni të përdorni furç, edhe kjo ju në punë. Duhet një lip liner, unë kam këtë që e kam bërë që në Shqipëri në fakt është Essence. Është numri 03 bold. Duket këtu. Dhe ky në fakt është një ngjyrë si në nude, pak në portokallin, një ngjyrë tullë ndoshta. Edhe kur e vendosë buzët nuk është se është nude nude, ka pak ngjyrë, po mua më duket sikur më afro në buzët e mia, sepse unë buzët i kam të pigmentuara vetë si ngjyrë dhe nuk i kam shumë të bardha. Kështu që ky i preferoj ngjyrën time, por është pak më ka më shumë ngjyrë se ngjyra ime buzëve. Dhe më pëlqen që ti kontrolloj me këtë sepse jep një pamje shumë të plotë. Po ju mund të përdoni një lip liner tjetër, çfarë do lloj ngjyre që ju përshtatet dhe që doni. Kam këtu një buzëkuq që është nude. Ky është në këtë ngjyrën kështu. Në fakt duket pak më e errët se ç'është. Është pak më e hapur ngjyra, ndoshta në këtë dritën këtu. Se jam me dritë natyrale, po është një ngjyrë shumë nude. Nude në kafe, jo nude në rozë.
Kam edhe në menu në rozë një të shumë bukur, po mendoj që ky përshtatet. Ky është nga Flormari. Okej, edhe këtë në Shqipëri e kam bler, është numri këtu lexon DC21 Natural Beige. Nuk e di ky, besoj se është numri. Edhe ky më pëlqen sepse këtë do ta vendosim në mes të buzëve, do ta shikoni. Po është gjushëm e hapur shumë nude, edhe është mat, po jo mat, mat si ato matët që janë liquid. Është mat, po pak kremoz, nuk është as shumë mat, as shumë me shkëlqim. Kështu që duhet dhe një buzëkuq mat. Dhe pastaj un kam dy opsione këtu. Kam këtë lip glossin, është një nude lip gloss, këtë e kam bler këtu në fakt dhe bleva aty ku bleva këtë. Që ishte me 19 krona, me 1.5 euro, është firma Glam of Sweden, që nuk e di, nuk e kam gjuar në njëherë, po thjesht vendosa ta provoj me që ishte lirë dhe thash hajde, se jam bërë e fiksuar me lip gloss, dua vetëm lip gloss. Është, i tjilë është njërë nude, ky është... nuk ka numërë. Jo. Nejse... Këtë vështirë se do të gjeni në qëfëse nuk jetoni në Suedi, kështu që... Nejse, njëra është glossy sand, kështu qëhet. Por që farloj lip glossy nude të bënd të punë. Por në qëfëse nuk e një lip gloss nude, edhe një lip gloss ose lip oil transparent, për shembull kam këtë të Essence. Ky është me ginseng. Nuk e di nëse le dohet kështu. Është ginseng with plumping effect lip oil. Edhe është thjesht transparent, nuk ka xixa, nuk ka asgjë, është thjesht i tukshëm. Edhe këtë mund ta përdorni, edhe çfarë do lloj buzëkuqi tjetër, më fal, lip glossi tjetër. Mund të përdorni këtë, mund të përdorni një lip gloss tjetër pa ngjyrë ose nude, po nuk të sugjeroj lip gloss me ngjyrë, për shembull të kuqe, roz, shumë lip gloss me një ngjyrë sa më të lehtë, që të mos dallohet shumë ngjyra lip glossit ose diet nude vet. Dhe kaq. Tani e hapa lipstick, lipstickun, nuk është lipstick, është contour stick. Okej, do të filloj me konturin, ky është hapi i parë. Unë do afrojmë pak këtu që ta shikoni dhe ju. Dhe ajo që për duhet bëjmë e këtë, është që të vizoj buzën, sidomos duke përqendruar të kjo pjesa këtu poshtë dhe të pjesa si për Cupid's Bow. Nuk e din shqip si thuet, po kjo pjesa si për e buzëve dhe shikoni ju. Përqendrimi këtu po unë vendos dhe pak anash, po më pak këtu poshtë dhe këtu sipër vendos pak më shumë. Dhe gjë që do bëjësh, domethënë do t'i vizoj, zërse po i vizoj me një lip liner, po duke e çuar goxha poshtë. Thjesht do ndjek formën e buzës, por që do e bëj goxha më poshtë sa vija e buzës time natyrale. Edhe tani do mundojmë ta bëjmë kamerë sa më mirë, kështu që mos më gjykoni se është hera dytë që po e bëj gjithsej. Ja, pak a shumë kështu. Okej. Okej, pak a shumë kështu e konturova, ndoshta kjo drita s'po më ndihmon shumë, po mund ta shikoni që kam aplikuar këtu poshtë. Dhe tani do bëj të njëjtën gjë këtu. Uf. Shumë leht, edhe përqendrimin më të madh këtu sipër. Mua më ndihmon shumë që ky është kaq i hollë dhe është i tip lapsi, po edhe nëse keni më të trash, nuk ka rëndësi, nuk duhet jeni shumë preciz për këtë pjesë, kështu që nuk ka shumë nevojë për rregulla. Okej. Mirë, po e lëmë kaq një herë, ndoshta shtojmë më vonë, po më desh, po mendoj që kaq mjafton. Edhe tani është pjesa që duhet të hapim konturin, ta përzjejmë, të blend. Siç thash, mund të përdorni një të tillë, një furçë, çfarë do lloj furçë që keni. Edhe ideja është ta përzjeni kështu, po unë mua më pëlqen ta bëj me gisht, nuk po e bëj me furçë fare. Edhe ju ndoshta mund ta keni më thjesht me dorë, kështu që edhe unë po e bëj me dorë. Thjesht po e shtyp në vend në mënyrë që të ngjishet ngjyra, të mos edhe të përhapet pak, po në mënyrë që të ngjishet. Dhe nuk po e lëviz shumë as poshtë as lart, thjesht në vendin ku është. Të njëjtën gjë dhe lart. Thjesht më të shikoni, janë ndalë të bikështu. Dhe jep iluzionin sikur ke një buzë pak më të madhe, dhe fakti që ke një hije këtu poshtë edhe lartë. Sidomos këtu sipër. Okej.
Doja të shtoja pak të them të drejtën, ose është kjo drita që ma është i gjithë ngjyrën që vura. Po jo, nuk do e shtoj një herë, po e shoh kështu, nëse më mbushet mendja më bën do ta shtoj. Tani hapi i dytë është të marrim këtë lip linerin, këtë lapsin e buzëve. Unë kam këtë ngjyrën. Do të ishte pak më lehtë si ngjyrë, po edhe kjo funksionon. Dhe të filloj ti bëj line buzët, sipas konturit, ndoshta çik më larg konturit, po jo shumë larg konturit buzës time. Do të thënë diku midis këtij konturi që bëm edhe vijës tonë të buzës natyrale. Nuk e kam shumë të mirë majën e këtij, do ta kisha mprehur. Shikoni që tani konturi me lip liner duket më bukur se sa duket që parë. Dhe ky konturi ndihmon që duket edhe pak më i errët ky lip lineri. Tani këtu lart është çik pjesa më e vështirë, me thënë drejtën. Edhe ta dini që un po përdor kamerën, domethënë un po filmoj me kamerën parë të celularit dhe këtë kamerë po e përdor edhe sipas qyrën, kështu që shpresoj mos të jem duke i vizuar keq. Mundoni ta egzageroni, po jo shumë, që të mos duket shumë fake. Okay. Kemi një kontur, po tani duhet bëj diçka këtu, do ta bëj pak më, nuk do ta bëj shumë të theksuar këtë vijën, këtë si V, po do ta bëj pak më të bashkuar në mënyrë që të duken buzët më të plota. Tani, për momentin unë bëra vetëm konturin anash. Brenda të buzët nuk kam vënë shumë. Mund të vendosni pak, për shembull kështu. Tek tuk në një vi. Po duke qenë se ky është një lip liner që është në ngjyrën pak a shumë të buzës time, nuk bën ndonjë diferencë të madhe të vesh ato vijat. Por ja kështu duken tani buzët. Fokusi gjithmonë pjesa lart dhe pjesa poshtë. Anët mund t'i egzageroni pak, po jo shumë, që të mos duken keq. Ok. Step 2 is done. Hapi 2 iku, hapi 3. Këtu na në punë buzëkuqin nude që ju tregova. Që ka këtë ngjyrën. Them drejtën, kjo ka pak ngjyrën e konturit, kështu që jeni aty me ngjyrat. Dhe këtë do ta përdorim për pjesën brenda të buzës. Pra ne e vizuam, tani do ta mbushim. Dhe po e mbush me këtë. Shumë lehtë. Sepse ky e balancon pra gjithë ngjyrën dhe gjithë konturin. Okej, okay, pak mjafton. Si gjithmonë. Edhe kështu duken. Tani në këtë pikë që jemi, buzët paktën të mia, duke qenë se kam përdorur produkte mat, po jo mat, si kremoze. A duken kështu. Po ofrova të si shumë. Janë as mat, po as me shkëlqim. Mua personalisht më pëlqen ky look-u kështu. Buzët duken bukur, nuk kanë as shumë shkëlqim, as janë fare mat, por nëse doni mund t'i vendosni një lip gloss që duken akoma më juicy, më të plota, po dhe më me shkëlqim. Pra tani jam shumë në mod buzët me shkëlqim. Të drejtën mua nuk më pëlqenin shumë në fillim. Jam shumë fan se ngjyrave mat, sa më pak shkëlqim, duke sikur buza duket bukur, por jam bërë shumë fan se lip glossave së fundmi dhe kam bler lip glossa sepse nuk kisha, mbaja vetëm një që kisha shumë, ishte lip oil, është ai që thash
Ja, ky këtu, ky ka qenë i preferuari im dhe vetëm të përdorja. E përdorja më shumë në fakt dhe si tip treatment, si një trajtim për buzët që të mos më çaheshin, sepse në dimër më çajnë shumë. Po kam kaluar nga ky në shumë të tjerë që tani më pëlqejnë shumë. Duke qenë se jemi të ngjyrat nude dhe më po bëj një buzë nude, do përdor këtë buzëkushin, këtë lip glossin nude që është kaq i vogël, edhe do ta vendos sipër. Siç thash, ky është opsional. Nëse ju pëlqejnë kështu, mua për shembull dhe kështu më pëlqejnë dhe do t'i mbaja kështu. Po në qoftë doni t'i bëni akoma më ekstra, të i bëni me një lip gloss. Edhe ja. Dhe ja ku i bëm dhe me lip gloss. Të ndrejtëm, ka një gjë kjo lip gloss, e si kur t'i bën më të bukura buzët, nuk e di pse. Ho dhe një gjë në tokë. Po, s'ka problem. Tani, kjo është hapi fundit. Këto janë buzët. Shpresoj që të duken, sepse kam përshtypjen që kjo drita nuk po më bën shumë drejtësi. Do të ta ndryshoj pak këndin. Këtu ndoshta duken pak më shumë. Këto janë buzët, si që shikoni duken goxha bukur, mua më pëlqen forma, edhe duken të plota. Dhe mos lartë, unë kam shumë qejf buzën lartë, mënyra se si del kështu, por që varet nga preferenca juaj. Ky është luku im përfundimtar, sytë i kam lërë shumë thjeshtë, se nuk ua të rëgove shumë, po jam lërë shumë në gjesë, kështu që më ka ikur pak, kam bërë penel shumë të hollë, kam bërë pak qërpikët dhe kaqë. Por që këto buzët kështu e kompletojnë gjithë lukun, mendoj, edhe më pëlqejnë shumë. Shpresoj që t'ju pëlqejnë dhe juve. Se po mundohen po atërgoj sa më shumë tani dhe u afrova të si shumë me kamerën. Por, këto ishin hapat që ndjek unë, që kam filluar të ndjek kote fundit, se nuk e kam përgjithmonë këtë. Por në qëfë se doni të bëni pak ekstra për të dalë në darkë, mendoj që kjo është një lukë shumë i bukur. Dhe gjithashtu, dhe për qejf dhe në mes të ditës, buzët nude nuk është të duken asnjëherë too much, nuk janë shumë për të bërë në çdo kohë të ditës. Edhe kaq. Shpresoj të ketë pëlqyer. Shpresoj që t'ju ndihmoj sa të pak nëse edhe ju po kërkoni një mënyrë për të lyer buzët dhe të duken sa më natyrale dhe të bukura dhe të plota. Dhe nëse ju pëlqeu videoja, mos harroni të bëni like, të bëni subscribe, komentoni poshtë, shkruani çfarë lloj komenti ju pëlqeu, si pëlqeu, më jepni ndonjë këshill nëse keni. Dhe të shihemi bashkë prapë në videon tim të radhës. Faleminderit që ndoqët dhe shihemi përsëri në videot e ardhshme. Mirupafshim.